Pavarësisht humbjes së saj befasuese në raundin e dytë të zgjedhjeve legjislative franceze të dielën, deputeti kombëtar Marine Le Pen mbetet një forcë e rëndësishme në Asamblen Kombëtare, me një peshë krejtësisht të re politike për të djathën ekstreme. 10 deputetës apo zgjedhur të ekstremit të djathë mbërritën në Asamblen Kombëtare në Paris për herë të parë të mërkurën, pas rezultateve të zgjedhjeve legjislative të 7 korrikut në Francë. Pavarësisht humbjes befasuese të Rassemblement National në duart e koalicionit të Krau të Majt, Fronti i Ri Popullor i ndjekur nga Alianca Centriste e presidentit francez Emmanuel Macron, Partia e Ekstremit të Djathtë fitoi edhe një numër të konsiderueshëm vendesh në kombëtare, ku vendi duke kaluar nga 89 deputet në vitin 2022 në 126 sot. Koalicioni Krau të Majt mban numrin më të madh të vendeve me 182 nga 577. Por është larg pragut për 289 vendesh që nevojiten për të fituar një shumicë absolute. Qendrat e Macron ka 168.